Përshëndetje të gjithëve. Çdo ditë diskutojmë mbi atë se kush është elita jonë, ajo që na udhëheq, ajo që ka në një farë mënyre fatet tona në dorë. Kush është populli ynë? A është një relacion i cënuar midis këto këtyre dy domeneve? Çfarë po ndodh me këtë raport, pra midis popullit dhe elitës? Kush e ka fajin për mos ecjen e punëve të kësaj shoqërie, pra përgjithësisht shoqërisë shqiptare? Për ta diskutuar këtë tematikë, unë kam të ftuar hoxhën e njohur nga Shkupi, Bekir Alimi, i cili jo thjesht i ka pak për qejf, sepse ne për qejf mund të kemi shumë gjëra, por që deri diku ka arritur të japë disa mendime të ezauruar mirë për sa i përket aspektit të shpjegimit social, të shpjegimit politik dhe gjithashtu fetar të këtyre fenomeneve. Hoxhë i nderuar, faleminderit që pranuat ftesën për ta diskutuar këtë tematikë kaq të mprehtë. Fillimisht do ju drejtohesha me pyetjen për t'i përkufizuar se çfarë janë elitat, si lindin ato, si konturohen ato. Po. Fillimisht, ju falenderoj gjithashtu edhe juve dhe me të vërtetë ndihem i privilegjuar që të jem pjesë e këtij debati në lidhje me këtë temë, sepse është një çështje e cila ka ndikimin, domethënë, në ndryshimin e gjendjes së shoqërisë tonë. Këto elita që sot llogariten si të tilla, që në aparencë dalin si elitë dhe shoqëria, dallimi mes tyre, lidhshmëria mes tyre, janë çështje që na duhet detyrimisht t'i kuptojmë mirë për të pa se çka po ndodh në shoqëritë tona. Në këndvështrimin islam fillon përgjegjësia individuale nga individi. Mirëpo pastaj me kalimin e kohës dhe shtimin e individëve të përgjegjshëm, krijohet një grup, domethënë, e shoqërisë me përgjegjësi, masa e gjerë, ose ajo që quhet sot, domethënë, në studime sociologjike, masa kritike. Dhe jo rastësisht, domethënë, shoqëria e cila për shtyllë të zhvillimit vet e ka diturinë, ajo çdo herë do të prodhon, do të thotë masë kritike, nga cila masë kritike do të del elita. Sot realisht nuk është një situatë e tillë. Sot, domethënë, veprimet politike krijojnë një masë elitare. Dhe pastaj masa elitare politike shoqërohet me pjesën tjetër, akademike dhe atë mediatike. Nëse bëjmë një studim personazhit të faraonit në Egjipt. Faraoni ishte ai që përfaqësonte elitën, ishte totalitar. Dhe për ta imponu mendimin e tij totalitar, e kisht, i kishte magjistarët, që shumë shkencëtarë bashkëkohorë muslimanë krahasojnë magjistarët me punonjësit e medias sot. Sepse media me, me, me plot gojë mund ta themi, të bardhën mund ta shndërron në zezë. Dhe të kundërtën, zezën mund ta shndërron në bardhë. Ajo që e bën magjia realisht, faktet jo ekzistente t'i paraqes si ekzistente dhe të kundërtën me të kundërtën. E tani, do thotë, sot na elitën që na përfaqëson në aparencë, do thotë në pushtet, në pjesën akademike, në media, po. është ajo që e ka prodhu populli, apo i është imponu popullit? Po. Realisht, nëse analizojmë, do thotë, në mënyrë domethënë sistematike, që nga fillimi i, i, i tyre deri në pozitën që kanë arritur ata, shohim se jo, nuk mund të jetë se kjo elitë është prodhim i kësaj shoqërie. Se realisht në shoqërinë tonë, do thotë, me gjitha do thotë devijimet edhe degjenerimet përsëri ka një mirësi që së paku unë për popullin tonë shqiptar mendoj se në esencë e kanë një zemërbardhësi dhe një mirësi substanciale, domethënë. Mirëpo, për shkak të rrethanave të vështira të jetesës, kemi pas pushtetin diktatorial domethënë në Shqipëri dhe kemi pas pastaj sundimin diktatorial në pjesën tjetër të Jugosllavisë nga serbët për shembull apo maqedonasit dhe kjo detyrimisht ka lujt një rol të devijimit nga kjo substancë domethënë e mirësisë dhe zemërbardhësisë që kemi pas dhe kjo ka kriju domethënë që quhet nus produkte, gjysëm produkte të cilat edhe në sferën e akademizmit, edhe në sferën e politikës, pastaj edhe të medias kanë kriju një lloj aparence se ata janë sot do thotë elita. Dhe kjo elitë çka bën tani për momentin? Pengon popullin, që unë e mendoj se populli shqiptar është popull i, popull i bereqetshëm, edhe do të jep, do të prodhon, domethënë burra të mëdhej, si ka prodhuar në kaluarën. Për shembull, figura, historia shqiptare është me plot figura të mëdhej, markante, në nivel global, botnor, jo vetëm në nivel lokal. Deri te, domethënë, Nobelisti i fundit, domethënë Ferid Muradi, e mos flasim për më herët, domethënë, figura që gjithë globi i njeh si shqiptar. Edhe në rrafshin humanizmit, edhe në rrafshin akademizmit, edhe në rrafshin e islamit, po, po. edhe... Kjo tregon se kësi si popull, domethënë, na jemi shumë të përgatitur me dhonë figura të mëdha. Mirëpo çka ndodh, realisht, kjo elitë e improvizuar, e cila e ka marrë pozitën e elitës, nuk lejon popullit të vazhdon me prodhu njerëz me meritë elitar. Andaj, kur bie niveli Për t'i afirmuar më shumë se sa për të prodhuar, po, po edhe për t'i afirmuar. Po. Dyja të shkon, një pengon prodhimin, mhm. sepse prodhimi i figurave elitare të vërteta do të jetë konkurrencë. Edhe konkurrenca edhe pse do të futet në hije nëpërmes magjistarëve medias, përsëri sot me mediat alternative, me rrjetet sociale, ai do t'i imponohet shoqërisë. Dhe na kemi shumë miq që i njohim personalisht, janë gjigantë mendimet e tyre, Mirëpo sot media shqiptare nuk i ka, po, nuk i ka të veta. Ana, ata fillimisht do të pengojnë, pse do të pengojnë? E para sepse sistemi i arsimit në tokat shqiptare me, me konsenzus është në dekadencë. Nuk ka zhvillim. Bile për shembull për në Kosovë ishte analiza e vitit kaluar sipas domethënë qendrave statistikore në PISA-s, ishte e fundit. Tani, po të ishin këta elitarë të vërtetë, do të prodhonin mekanizme për të vazhdue trashëgimtarët e vet. Se kështu, se s'mundesh ti i përjetshëm të mbetesh, domethënë, i vetmi mendimtar shqiptar, i vetmi politikan shqiptar, i vetmi artist shqiptar. Jo, ti përkundrazi, elitari i vërtetë është ai i cili punon për kriju zëvendës të vetët të mirëfilltë, të cilët janë në nivelin e përgjegjësive që do t'i marrin. Andaj, nëse studiojmë domethënë punën e shkollimit e shohim se është nivele katastrofale dhe normalisht ky shkollim i tillë pengon prodhimin e njerëzve elitarë. Pastaj, nëse eventualisht dikush është gjeni dhe vetvetiu i imponohet shoqërisë, domethënë me aftësitë e veta dhe me kontributin personal që e bën në sferën e marrjes së dijes, vjen puna e medias nuk e spikat. E vazhdon ta mban nën hije. E normalisht ai njeri pastaj nuk ka shansa të futet në rendin e politikës. Koncepti islam i pushtetit, i asaj që mund të quhet domethënë elitë dhe ndikim, është dituria. Vetëm dituria është pushtet i vërtetë. Të gjitha pushtetet e tjera janë domethënë shoqëruese. Se një, një njeri që ka dije të mirëfillta për qeverisje, ai është politikan i suksesshëm. Jo ai që ka marrë për shembull votën duke manipulu me masën e gjerë të varfën, e cila ka krizë për bukë, e mos flasim për gjëra më të mëdha, dhe me një ofertë shumë modeste ekonomike ja merr votën atij. Pse? Sepse atë e lamë pa shkollim. Atë e lamë, domethënë, pa dituri krahasuese. Dhe normalisht atë që e ofrojmë na nëpërmes mediave tona, e pranon si fakte të vërteta dhe ti shumë lehtë e ki pastaj me një ofertë shumë modeste ekonomike t'ja marrsh dhe t'ja blesh votën. Në, në dallim të një strukture tjetër, e cila do të jetë e arsimuar mirë, do të ketë domethënë aftësi për të pa zhvillimin e shteteve të mëdha, të zhvilluara, krahasimet mes to, edhe atë që ofron ti, do të do ketë do të ketë shumë lehtë ta refuzon, edhe të jetë i dinjitetshëm. Që domethënë refuzimi i tij të jetë nga dinjiteti se nuk lejoj unë ti të përbaltish gjithë këtë aftësi time akademike që e kam, gjithë këtë shkollim timin që e kam, gjithë këtë dije që e kam, e të më ofrosh një ofertë modeste të tillë e unë ta pranoj pastaj e të bëhem mbrojtësi i yti. Krejt kjo, domethënë, e, e bën atë dallimin për me kuptu sot se masa e gjerë e popullit tonë fatkeqësisht nuk e prodhon këtë elitë që kemi dhe kjo elitë i insiston, domethënë, duke i përdorur mekanizmat që i ka, mos lejon prodhimin e elitave. Mirëpo, kjo çka, çka, çka ofron, çka shkakton? Shkakton, domethënë, një dekadencë gjenerale gjithë popullit tonë. Unë e thash, populli shqiptar në momentet më të vështira të historisë së vet, ka dhënë koka të mëdha. E si mos mundet sot, për shembull, shekullin 21, që me gjitha, domethënë, konstatimet jemi në gjendje shumë më të mirë dhe më të favorshme se kemi qenë të kaluarën. Së paku qeverisim prej njerëzve tonë. Më e pakta. Më e po. pakta, do thotë. Si ka mundësi sot na mos me ofru asnjë kokë me peshë ndërkombëtare? Kjo tregon se diçka është problematike. Ose ata që paraqiten si elitë nuk e meritojnë atë pozitë, ose domethënë ky popull ka ndryshuar. Realisht nuk mundet një popull të ndryshon aq shumë sa që me shekuj ku ka dhënë koka të mëdha ndërkombëtare sot mos me mujt me dhënë asnjë kokë. Po tregon se kjo elitë e ka uzurpu këtë popull, edhe për momentin është duke e përdorur vetëm si makineri votimi. Edhe e kanë shndërru tamam si ajo teoria domethënë e Greqisë së vjetër filozofike, qenie politike. Po pra, po ka rrugë zgjidhje Sigurisht Çfarë ofron historia si shembull, si ashtu, ka rrugë zgjidhje kjo gjë me Sigurisht që ka. Gjenden gjithsesi, ok, është bërë ky rrethim psikik, por a ka zgjidhje? Gjithsesi. Ekzistojnë skema? Patjetër, shoqëria do thotë e para duhet pajiset me dituri. Ademi, alejhi selam, njeriu i parë, Kur dashti Zoti të tregon pse e ka dalluar njeriun e parë prej krijesave tjera, u tregoi sepse ai i dinte gjërat që nuk i dinin as melaqet as krijesat tjera. Sepse të them diçka, ndalu pak te kjo. Unë po ta them si material. Unë kur shikoj për shembull që i shikoj me me këtë sy, mesazhet, komunikimet me meqë kjo është një risi ku kryeministri në Shqipëri komunikon pra në Facebook me me lexuesin, nuk shikoj pothuajse asnjë mesazh, asnjë mesazh ku për një çështje të caktuar, një njeri nga populli, një lexues t'i thotë, shiko, ti po gabon në këtë aspekt, ndërkohë që do ta bëje kështu, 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 kështu më mirë. Po. Nuk ka asgjë. Pra, në një farë mënyre kjo është një ofrim eksperience, një ofrim dije që t'ia bën, pra nuk shikoj, ka vetëm ato shprehjet e zakonshme, ndonjë çarë, ndonjë ironi, ndonjë atë komunikimin rëndon, por nuk ekziston absolutisht, absolutisht. Dhe këtë du them, a e penalizon kjo situatë edhe vetë masën? Fakt është, shiko si është puna, se shoqëria, këtu është ajo amullia që krijohet, se shoqëria zakonisht... Më fal, edhe një herë, jo të gjithë në Facebook janë të tillë, aty mund të gjesh edhe akademik, Sigurisht. mund të gjesh edhe njerëz përgatitur. Dhe habitem si nuk ka një njeri në një unë unë e shikoj me raporte me Për dy arsye, e po. para se zgjidhja është më e vështirë, e dyta është elaborimi i zgjidhjes është më e gjerë. Mirëpo, ajo që ndodh si amulli është se zakonisht kur shoqërisë i imponohet një elitë e tillë, e cila nuk ka dalë nga gjiri i vetë shoqërisë, ajo i ajo domthon e, e, e sjell shoqërinë në atë stadium që ajo të mendon se është e paaftë për ta korrigjuar këtë pushtet ose është e paaftë për t'i ofruar alternativë. Realisht nuk është e vërtetë. Çdo individ shoqërinë tonë, le, le ta supozojmë se gjendja është në nivelet më kritike të mundshme të, të, të paraqitjes së elitës, qoftë ajo e pushtetit, e akademisë, e medias e kështu me radhë e, e biznesit. Domethënë, këto janë katër strukturat që imponojnë elitarizmin, domethënë pushteti, media, akademia dhe biznesi. Zaten një njeri sot i thjeshtë, i rëndomtë, nëse dëshiron të jetë elitar e do të mundohet në këto katër branzhe të jetë i dalluar. Nëse arrin poste të larta në njërën prej këtyre katër branzheve, ai mendon se është elitar. Mirë, kjo nuk është e vërtetë. E vërteta e vetme që ti mund të bëhesh elitar është dituria. Ti vetëm me dituri të mirëfilltë mundesh të jesh elitar në të gjitha pozitat shoqërore. Se thash vetëm dituria është ajo që garanton elitarizmin e vërtetë dhe këto elemente tjera, edhe pushteti, edhe do thot media, edhe biznesi janë shoqëruese. Ato po i ke, bëhet edhe më mirë sepse të ndihmojnë të përhapish domethënë qëllimin dhe misionin tënd. Po s'i ke e ke më vështirë. Andaj jo rastësisht domethënë në në Islam vlera e parë dhe kryesore që i jepet njeriut dhe që njeriu me te fiton vlerën njeriu është dituria. Andaj Ademi alayhis salam njeriu i parë kur u krijua dhe u dallua nga krijesat tjera ishte se ai dinte emrat e gjërave që nuk i dinin krijesat tjera. Dhe jo rastësisht në Islam do të citati i parë hyjnor që zbret nga qielli në tokë për ndryshu gjendjen e gjithë globit është lexo. Andaj jo rastësisht ne sot për shembull media çka çfarë roli luan. Për shembull gjithë na e përcjellim median. Na nuk shohim se media e ka rolin e e afirmimit të leximit dhe shkollimit të të rinjve. Do të cili mund të jetë emisioni më i shikuar, domethënë, në, në ekranet televizive. Show-et e lloj-llojshme që janë. Andaj, për shkak se show-et e lloj-llojshme janë më, më të shiquarat, ato edhe prodhohen më shumë se tjerat. Emisionet edukative, emisionet arsimuese nuk ekzistojnë në ekranet televizive. Do të thotë, media në këtë rast nuk e luan rolin e, e arsimimit dhe edukimit të shoqërisë tonë, por luan rolin e, e dehjes së mendjes së shoqërisë tonë në argëtim dhe dëfrim. Kjo ka qenë sprova e, e, e Romës së vjetër. Do të këndojë, tha, ke filmi, tha, le të këndojë, tha, është gjë e mirë, tha, kur populli do të këndojë. Po. E dha mesazhin. Po, edhe Roma ishte e dhënë pas bukurisë edhe artit, edhe në fund pësoi disfatën. Edhe kene, tani për shembull për ta mashtruar, se në llogari të zhvillimit intelektit, neve zhvillojmë pasionet tona, të lloj-llojshme, atë ti s'mund të krijosh masë kritike. Andaj, ajo që mund të jetë alternativa është që na detyrimisht duhet të gjithë të insistojmë, të gjithë që kanë domethënë pjekuri të mjaftueshme ose janë prind, të insistojnë që fëmijët e tyre doemos të shkollohen. Jo me, me shkollim formal, me shkollim cilësor. Mhm. Nëse na krijojmë domethënë një brez të ri me shkollim cilësor, të cilët së paku kanë do t'i dinë 3, 4, 5 gjuhë botnore, atëherë na do të do të krijojmë themelin ose platformën bazë nga e cila platformë do të do të krijohet masa kritike, pastaj nga cila masë kritike do të krijohet masa elitare. Edhe ajo masë elitare të jetë masë me meritë, masë elitare e vërtetë. Pra, gjithmonë ka një zgjidhje dhe jo kjo zgjidhja pavarësisht është e shtrirë në kohë se ne duam gjërat të bëhen që nesër. Jo, normalisht proceset e prishjes janë të shpejta. Shpejta. Proceset e ndryshimeve pozitive në rreshjes janë ngadalta. Ngadalta. Shumë thjesht është, një shtëpi për ta prish duhet një ditë. Për ta ndërtu duhet një vit. E qartë. Edhe këtu, shoqëria jonë, për momentin, gjithë na e kemi vërejt, do thotë nuk ka pasionin e mjaftueshëm të duhur për shkencë dhe dituri. Kjo është evidente. Andaj, shumica e njerëzve do thotë e parapëlqejnë gurbetin, që është domethënë një sfidë moderne që e ka populli shqiptar, me qindra mijë janë Greqi, me qindra mijë janë në në perëndim në Evropë, edhe pjesa tjetër e shqiptarisë, domethënë Kosovë, Maqedoni është e ngjashme me Evropën perëndimore. Pse sepse aty leku fitohet domethënë me kontribut fizik. Mirëpo paramendoni nëse na prodhojmë intelektual të mirëfilltë. Ai sikurse ndodh tani për me mjekësinë, për shembull nga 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 Kosova dhe Maqedonia, çdo student i mjekësisë që sapo e ka përfunduar fakultetin e mjekësisë, me automatizëm pranohet në Gjermani, domethënë edhe në specializim, edhe i punësuar me rrogë, do thotë marramendëse që s'krahasohet me rrogat këto. Që tregon se nëse ti jepesh shkencës dhe diturisë mirëfilltë, jo vetëm të ku të shkosh ti do të kesh vlerë. Andaj thash dituria është ajo që të jep pushtet vërtet. Jo vetëm për shembull në qarqe ku njerëzit për shkak afërsisë dhe njohjes dhe nepotizmit mund të bëjnë njeri të madh, po ku të shkosh në botë me aftësitë e tuaja personale, shkencore, ti mund të bëhesh i madh. Andaj na të gjithë si shoqëri duhet të insistojmë që populli jonë të ngritet në aspektin akademik, në aspektin e shkencor, në aspektin e diturive, nëse na krijojmë domethënë njerëz të këtillë që sepse dituria e para të çliron nga shumë iluzione. E dyta, t'i largon shumë pranga. E treta, domethënë të bën shumë guximshëm. E të katërta, të bën shumë të fuqishëm, se me fakte, me argumente flet. E pesta, të bën triumfues vazhdimisht. Thotë Allahu i Madhërishëm, jerfeillahu ledhine amenu ve ledhine utul ilme derexhat. I ngrit Allahu, ata që kanë besim dhe dije në grada të larta, i ngrit. Nuk mundet me qenë domethënë i dituri, i, i mposhtur dhe i ulur asnjëherë. Edhe për atë shkak do thotë, nëse na të gjithë shtresat e shoqërisë, duke duke filluar prej ata të pushtetit që janë të sinqertë dhe të devotshëm, prej ata të medias të sinqertë dhe të devotshëm, prej ata të biznesit, prej atyre të akademisë, të investojmë na në rritjen e kualitetit dhe cilësisë së arsimit tonë, ne do të fillojmë të jemi platforma e prodhimit të një elite meritore. Të një elite e cila detyrimisht ka me na ndihmu neve në rrugën e avansimit tonë dhe zhvillimit tonë. Të kundërtën, ndodh ajo që ka parapa profeti Muhammed, lavdi dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të. Tregon Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhuma, Sahihun e Imam Buhariut, një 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 porosi shumë interesante që i përcakton këto raporte dhe këto lidhje. Thot inna Allaha la yantazi'u ilman intiza'an min sudurin nas. Allahu nuk e ngrit dijen nga gjoksi dhe mendja e njerëzve. Se nuk ndodh për shembull sot dish diçka nesër ta harrosh atë. Ta harrosh. Mirëpo, dija ngritet nga populli duke vdekur dijetarët akademik. Kjo është shumë interesante. Nëse shkollat tona, universitetet tona, akademitë tona nuk prodhojnë çdo vjet me qindra njerëz akademik, mirëpo meritor të fjalës akademik, me qindra. Ne jemi popull i vdekur. Se kështu vdes një popull, kur i vdesin dijetarët. Se nuk ka nevojë të zhduket biologjikisht çdo shqiptar. Mirëpo nëse na si popull shqiptar nuk kemi akademik në rangut botnor, të cilët lëre që domethënë e pasurojnë mendimin shqiptar, po e pasurojnë edhe mendimin ndërkombëtar, na s'mund të jemi popull domethënë i madh edhe popull popull me ndikim në rrjedhat botnore. Tash dikush ka mundësi me thonë, o gjo, je shumë me andra dhe imagjinata të mëdha. Secili duhet me pas domethënë synime të larta në jetën e tij. Edhe na si shqiptar s'kemi paramendu të jemi udhëheqës të perandorive të mëdha, mirëpo ka ndodhur që kemi qenë. Kështu që domethënë nuk është e pamundshme edhe të ardhmen të kemi nivel të tillë. Mirëpo duhet të gjithë të investojmë që të krijojmë një shtresë akademikësh të vërtetë. Andaj Allahu nuk e ngrit dijen duke duke e ngrit nga gjoksi njerëzve, por duke vdekur dijetarët. E tash këtë rast. Po. Kur s'kemi një masë kritike dijetarësh që ata e, e, e hartojnë do strategjinë e zhvillimit kombëtar, atëherë njerëzit do t'i pyesin injorantët. Çdokush që din pak më shumë se ai, për shembull në fushën e politikës, pak kush di marifete më shumë, është më i suksesshëm në politikë. Në media, kush din disa marifete pak më shumë, bëhet më i suksesshëm në media, edhe do të me do të populli t'i merr si elitar injorantët. Edhe ata do t'i ketë udhërrëfyes për hallet e tyre. Ata do t'i pyet për gjendjen e tyre. Dhe normalisht ata dije e tyre kufizuar do të përgjigjet me aq sa dinë. Pyetjeve që këta i parashtrojnë. Kështu që ata veten do ta lajthisin, po do të lajthisin edhe popullin mbarë. Kjo është gjendja jonë fatkeqësisht momentale. Në mungesë të një strukture të mirëfilltë akademikësh, të cilët e Përcaktojnë objektivin e zhvillimit tonë, strategjinë që do ta ndjekim në zhvillimin tonë, dhe të na mbrojnë pastaj prej lajthitjeve dhe devijimeve që mund të na bëjnë njerëz që kanë agjenda personale ose të huaja në dam të popullit tonë. Kjo që thatë është shumë e vërtetë, unë para pak javësh jam ballafaquar me një realitet ku dy njerëz me shumë pushtet, pushtet në nivel ministrash, qeveritarësh, po dëgjonin në tavolinë leksionet e njeriu që nuk ka pushtet në kuptimin pushtet ekzekutiv, pushtet vendimmarrës, por ka pushtet në dije, në dije mbi biznesin, mbi gjeopolitikat, mbi zhvillimet, dhe ishte një skenë shumë interesante ku ky fliste dhe ato e dëgjonin me shumë vëmendje. Mirëpo ishte një skenë njëkohësisht që vërtetonte diferencën midis dijes së dy palëve. Ama në pushtet në vendimmarrje ishin ato që nuk dinin, po aq sa ishte ky që s'kishte vendimmarrje. Ishte dhimbshme si si po. situatë dhe m'u kujtua kjo në shpjegimet e tua. Në historinë po. islame kemi dy raste, do t'i përmendi vetëm po, se për të treguar domethënë se si pushtetarët musliman e kanë kuptuar shumë mirë se dija është pushteti i vërtetë, domethënë jo pushteti ata që kanë pas. Në Bagdad ku sundonte Harun al-Rashidi, një ditë në mëngjes u përhap një zhurmë e madhe në qytet. Edhe dolën në ballkonin e dritaren e pallatit mbretnor që e kishte Harun Rashidi, ai edhe gruaja e tij edhe shohin një turmë të madhe njerëzish lëviz, thotë çka u bë, kush është duke lëviz, domethënë çka ndodhi tash, pse dolën gjithë këta njerëz në rrugët e qytetit. I erdh lajmi, thotë Harun Rashidi, thotë ka ardhur Abdullah ibn Mubareku, njëri prej dijetarëve eminent në kohën e tyre. Thotë e kanë dalë njerëzit për ta prit atë. E i thotë gruaja Harun Rashidi, thotë ja cili është pushteti i vërtetë. Kur gjithë njerëzit dalin me vullnet, me dëshirë, me të prit, me prit atë si dijetar. E jo ti kur vjen nga udhëtimet e tuja që dalin pushteti i nxjerr me dhunë për të prit ty. Ashtu sikur ndodh tash në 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 organizimet e tubimeve elektorale që do thotë shkollat, fabrikat i çojnë me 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 po, zor, i nxjerrin popullin që të paraqitet po. numër i madh. Ky ka qenë dallimi dhe muslimanët e kanë kuptuar shumë mirë, do thotë se Pushteti i vërtetë është ai pushtet i atij dijetarit që dalin populli me vetë dëshirë ta takojnë atë. Dhe ndihen shumë nderuar dhe privilegjuar kur takohen me të sepse nuk fitojnë prej tij interesa materiale, fitojnë prej tij dije që është më e shenjta dhe më e shtrenjta se çdo gjë tjetër. Tregohet një rast po. tjetër, një kalif i muslimanëve kishte shkuar në Mekë në haxh dhe kishte marrë me veti djemtë. E myfti i Mekës në atë kohë ishte një një, një dijetar i cili ishte korbizi nga Afrika. Edhe ishte i shëmtuar është në pamjen e dukshme. Mirëpo ishte i ma i dituri i Mekës në atë kohë. Edhe i çoi kalifi musliman djemtë e tij te ai hoxha të marrin mësim gjatë kohës së qëndrimit në Mekë. Se ishte privilegj që është nxënës i atij, akademik themi tash prej yje botnore. Dhe mirëpo ky hoxha me qëllim se ata fëmijët pak të llastuar, fëmijë mbretërsh, i, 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 u soll pak me to ma vrazhdë se sa zakonisht, e këta u nevrikosën nga kjo sjellje e tij. E thanë, o babë, nuk durohet, do thot ashpërsia e tij. Thot, bijtë e mi, ose do të duroni ashpërsinë e tij të mësoni, ose do më thonë do të arrini pushtetin, po s'do të keni pushtetin e vërtetë, ajo është dija. Interesante. Dhe tani dalim një pikë tjetër. Nganjëherë populli mbi popullin, mbi popullin si masë bien mallkime, etiketime, Xanxa të shumta mbi si fajtor bazë për gjendjen, pra ky popull është kështu, deri tek absolutizimi i cilësimit një popull si popull i prishur. Edhe nga pikëpamja etike, edhe nga pikëpamja logjike. Nuk qëndron, do thotë, është gabimisht gjeneralizimi i gjërave. Andaj na edhe kur flasim për politikën, edhe për median, edhe për akademizmin, edhe për biznesin, Për çdo herë duhet të jemi të vëmendshëm të themi disa prej tyre. Nuk mund të gjeneralizojmë gjërat, sepse çdo herë në të gjitha në gjitha këto struktura ka njerëz të ndershëm dhe njerëz të mirë. Domthonë sepse do të ishte e padrejtë edhe gabim të gjeneralizohen gjykimet tona. Edhe aq më tepër do të ishte gabim i madh po të gjeneralizonte gjykimi jonë negativ për gjithë një popull. Nuk mund të jetë e vërtetë as e saktë. Andaj profeti jonë i dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam insistonte që njerëzit të kenë qëndrime pozitive edhe optimiste karshi fenomeneve dhe karshi popujve në përgjithësi. Andaj e ndalon kategorikisht, do thotë, sharjen dhe mallkimin dhe gjeneralizimin e të keqes të një populli. Dhe thotë i dashuri jonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Men qala halaka an-nas fa huwa ahlakahum." Kush thotë se janë shkatërruar njerëzit, janë prishur njerëzit, ai është ma i shkatërruari i tyre. Ose ai me këtë fjalë, domthon i dëmton ata në kuptimin që i injoron edhe i etiketon me gjëra që nuk ka nuk e meritojnë ata. Se populli është një tërësi e madhe njerëzish ku ka të mirë edhe ku ka të këqij. Normalisht, Ajo që mbetet cilësi ose veti gjeneralizuese është dominanca e cilës anë është aty. Edhe kjo është roli i pjesës aktive të muslimanit brenda një shoqërie. Ne vazhdimisht e shohim se muslimani që nga momenti kur e kupton qëllimin e krijimit të tij nuk mund të jetë pasiv në shoqëri. Ai duhet të jetë aktiv në përmirësimin e gjendjes së vet, familjes së tij, rrethit të ngushtë e kështu dalëngadalë duke e zgjeruar rrethin. Derisa të krijohet ajo masë kritike, e cila do ta luan rolin e korrigjimit dhe mbrojtjen avangarde e popullit. Do ta mbron popullin edhe nga futja e dukurive destruktive, degjeneruese brenda një popullit. Për shembull, kur të jemi na në një udhëkryq mes idealit edhe interesit, kjo avangardë, kjo masë kritike duhet të jetë ajo e cila ka me na mësu neve, gjithë popullin se ej, nëse je në udhëkryq, duhet të zgjedhësh me doemos ose idealin ose interesin, duhet të jesh i parapërcaktuar, pa hezitim, pa hamendje, se ideali është i pari, interesi s'është me rëndësi. Ose, kur jesh në udhëkryq tjetër mes kauzës dhe karrierës, ti duhet të jesh i vendosur se karriera domethënë nuk është është element momental, nuk është interesi joti superior. Interesi joti superior është kauza jote. Interesi kombëtar, interesi i shtetbërjes, interesi i kënaqësisë Zotit e kështu me radhë. Andaj kjo është ajo roli i avangardës, asaj mase kritike, e cila do thotë zakonisht e përgatit popullin që në momentet kritike të din se si pozicionohet. Dhe falë Zotit, do thotë populli jonë e ka tregu maturinë e tij në momente kyçe. Për shembull, në luftën e Kosovës në vitin 1998 dhe në 1999, populli shumë në mënyrë ma, ma të qartë edhe ma të mirë diti të përcaktohet në cilën anë do të jetë, sesa disa elitarë. Se një pjesë e elitarëve, ta themi kështu të troç, thonin Adem Jasharit, rahmet i pastë shpirti, që sot ne e kemi heroj kombëtar, i thonin është produkt i udbës. Nuk e harrojmë në këtë situatë. Ata ishin elitarë në atë kohë. Mirëpo populli tha, jo, kjo biri jonë është. Edhe, do thotë, e përkrahën edhe e ndihmuan edhe normalisht përkrahja popullore atyre celulave të para të UÇK-së e bori domethënë edhe ndryshimin e gjendjes së shqiptarëve në në Kosovë. Kështu që do thotë populli momentet kyçe diti të lun rolin domethënë pozitiv që të t'i jep një ndihmesë do thotë një idealit të sinqertë, edhe pse do thotë një pjesë e elitës asaj kohe e vlerësonin se është destruktive dhe e damshme. Dhe kështu në procese zgjedhore vendimtare, domethënë populli shqiptar ka ditë momentet kyçe të vendos me vendime domethënë që janë në dobi dhe në favor të popullit shqiptar, jo të partive të caktuara politike. Shpresojmë dhe lusim se kjo do të shtohet të kalumen nëse na punojmë për të për të prodhu një masë elitare të vërtetë, e cila e meriton pozitën e elitarizmit në aspektin e diturisë, fillimisht pastaj edhe në profesione tjera që kemi nevojë na për të pas njerëz të përgatitur edhe si politikanë që njohin politikën edhe si teori, edhe si zbatim, sepse fatkeqësisht shumica e politikanëve sot që merren me politikë janë zbatues politikash. Mirëpo nuk janë teoreticientë politikash. Nuk janë ideatorë politikash. Nuk janë, sepse ata politikën e kanë marrë si zanat, ta themi, jo si, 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 si shkollim. Dihet, shumica e figurave, domethënë, dominante në politikën shqiptare, njerëz me profile ose letërsi, po. ose domethënë, ndonjë shkencë tjetër, mirëpo jo, tamam si politikë të cilën e din edhe teoretikisht, pastaj ka dhe përvojë. Është e vërtetë ajo që për shembull të rrallë janë, ose shumë të pakët dominojnë dominojnë ata që nuk kanë një teori të tyre politike. Pra janë politikanë, por nuk identifikohen me një mendim, me një mendim të përpunuar, të përpunuar, të maturuar në kohë. Sistematuar. Ashtu politik, pastaj që edhe mbeten në kujtesë e brezave pikërisht me këtë mendim politik, ë, që do të thotë që ka një ka një defekt jashtëzakonisht jashtëzakonisht madh. Edhe interesante është mënyra se si i qasesh, sepse janë shumë shumë zëra dhe janë shumë faktorë. Për shembull, unë un, po mendoja ky lloj debati, ky lloj ky lloj mesazhi që përcillet deri këtu, nuk do ta gjesh. nuk do ta gjesh. Kjo qasje për shembull që gjendet deri këtu, sepse unë i vëzhgoj me imtësi gjithë tematika që trajtohen nëpër media, ti e the. Për shembull, ti ne nuk kemi tematika mbi mbi arsimin, mbi sfidat e arsimit mbi sfidat e edukimit. Nuk kemi, kemi më tepër tralalara në, në, në televizionet tona, në mediat tona dhe nuk i kemi këto. Pastaj... S'kemi prodhim librash, s'kemi prodhim art autorësh, domethënë, bota sot, falë Zotit, është shumë e afërt nëpërmes teknologjisë. Kemi na, domethënë, filozof, shkencëtar, botnor, nivele globale. Fatkeqësisht neve na mungojnë librat e kokave më të mëdha të shkencës, e kokave më të mëdha të mendimit modern. Teoritë, teori domethënë të sistemeve politike. Fatkeqësisht gjithë këto botime ngelen në gjuhën angleze, në gjuhën franga apo në gjuhën të tjera. Realisht shumë pak ka në gjuhën shqipe. Ngelet mungesa e promovimit të tyre, mungesa e debatit, do të nëpër simpoziume caktuara në libra me në libra. Unë pak si në shaka, pak si domethënë si objektiv, ua tham çunave që i kam përreth, nuk mund të bëhesh intelektual i vërtetë nëse nuk i ke lexuar minimum 1000 libra. Tash për t'i mbledhë 1000 libra sot është vështirë, e jo për t'i lexuar. Mirëpo, nëse i lexojmë 100 libra në vjet, për 10 vite i lexon 1000 libra. E nëse nuk i ke lexuar 1000 libra, nuk mund të jesh ti intelektual i vërtetë. Tash parashtrohet pyetja, na kemi politikanë që kur kanë hyrë, kur kanë janë fut politikë kanë qenë me shkollë të mesme. Po flas për viset tona, po flas ndoshta andej se andej ka qenë shkollimi pak më i avancuar në kohën e Xhaxhit Enver që quhet. Po, po. Mirëpo këndej ka pas njerëz që janë fut politikë me shkollë të mesme. E pastaj duke qenë politikë janë bërë doktora shkencash. Duke qenë politikë. Po, edhe paramendo pastaj sa vlerë ka ai titull shkencor që e ka. Ka, po të bëj një pyetje në rrafshin lokal, ka shoqëria maqedonase, pra shoqëria shqiptare në Maqedoni individë të përgatitur që shumë mirë do ishin në pjesën e elitës politike, elitës kulturore, të elitës mendimit, por siç i shpjeguat ju në fillim, rrethana, kurthe, jo kurthe, por skema të caktuara, edhe kurthe, edhe kurthe, po. Edhe Gjithsesi politika, politika i ka lënë në hije po, dhe të papotencuar. Politika realisht me atë sa jemi duke e përcjellë politikën shqiptare, në gjitha trojet shqiptare politika është shndërruar në një lojë kurthesh ku njerëzve të spikatur, njerëzve meritor nuk i jepet hapësira aq edhe e madhe. Ai mund të jetë, domethënë, mund të jetë i spikatur në një parti politike në momentin kur ai do të jetë i nënshtrueshëm totalisht liderit politik të asaj partie. Në momentin që ai do të ketë alternativa ose mendim opozitar brenda partisë, ai automatikisht nuk do të përjashtohet nga partia sepse demokracia nuk e lejon një gjë të tillë, mirëpo ai do të anashkalohet në asnjë situatë dhe formë që ai vetë të largohet nga veprimi aktiv politik në brenda asaj partie. Kemi na shqiptarët edhe në Maqedoni, kemi edhe në Kosovë, kemi edhe në Shqipëri, kemi edhe në Preshevë, kemi edhe në Ulqin, do shqiptarët si popull, e thash në fillim, jemi popull pjellor, domethënë, edhe kemi na mjaft burra intelektualisht ngritur, për fatkeqësisht do të duke mos ja dhonë hapësirën e duhur, ato neve na ikin. Në këtë pikë, sidomos tani po, për shembull perëndimi që ka hapë dyert e veta për kokat intelektualisht ngritura, të gjitha lëmit, ai do t'i merr gjithë kokat tona. Edhe kjo është prej sfidave që të integrimi që i kemi. Do nëse na nuk edhe kjo është prej pasojave të një politikbërje jo të shëndosh. Edhe përgjegjësia e parë është e atyre që e kanë në dorë sot pushtetin, pastaj edhe e popullatës në përgjithësi. Se nëse na zhvillojmë një politikë të tillë si jemi duke e zhvilluar, ku kemi mungesë të zhvillimit të shtetit në aspektin domethënë infrastrukturor, në aspektin ekonomik. Gjitha këto koka që do të jenë ndoshta jo aq shumë të shumta në numër, mirëpo që do t'i kemi edhe ato do të na ikin, sepse normalisht do të jetë shumë e logjikshme se çdo njeri kërkon të jeton me dinjitet. Dhe nëse një njeri domethënë nënçmohet dinjiteti i tij, sidomos një intelektuali të mirëfillt, ai nuk e pranon domethënë tutorizmin domethënë e një partie politike ose një lideri politik. Ai krijon kërkon hapësirë, krijon kërkon autonomi, kërkon domethënë hapësirë veprimi të pavarur. Edhe nëse nuk i jepet hapësira në vendin e tij, ai do të kërkon në vende të tjera, perëndimi sot i jep atë hapësirë. Edhe jep dinjitet, edhe jep jetë domethënë ekonomike të mirëfillt. Edhe pra shkak do të neve në kësi situata ku politika jonë merret me vete dhe jo me zhvillimin e shtetit, ne do na ikin kokat dhe përsëri ai elit që duhet të ndërtohej nga këta kokat intelektualë të vërtet, do të na ik, do të mbetet improvizimi i dytë me elit jo meritore. Po, por ka dhe një diçka tjetër këtu, sepse është krijuar edhe një elit, sigurisht mediatike, e mendimit kritik, e mendimit kritik, që në një farë mënyre, që në një farë mënyre është ishte e famshme ajo thënia e Fabio Capellos kur vendosi ta linte pankinën. Pra, tha, nuk do jem më as trajner, që këtu përfundon karriera ime. Tha, do të bëhem komentator, se kështu jam gjithmonë i fituar. Është momenti i marrjes së përgjegjësisë. Ka një ngulfatje. Ka një ngulfatje, përpos asaj që është njerëzore që, okay, këtu nuk e gjej hapësirën, unë po shkoj atje se këtu s'më respektojnë. Dhe kjo është më tepër në çështje tregu, sepse një aspekt të tillë e ka pas dhe profeti i Zotit. Pra ka bërë një zhvendosje, por zhvendosja nuk ka qenë me një objektiv caktuar, ka qenë edhe kthimi më pas. Ka, pra ka bërë një zhvendosje në funksion të kthimit. Ka pasur një vizion, sigurisht nuk ka gjetur përkrahje, por ka marrë përgjegjësi. Pra zhvendosjen e ka bërë në emër të përgjegjësisë. Zhvendosjen nuk e ka bërë në emër të sigurimit të jetesës materiale. Këtu kam frikë se do të jetë ndryshe. Se po të ishte në këtë rrafsh, do të ishte shumë e shëndosh. Po, e pikërisht. Vetëm si fenomen, pra jo marrje e përgjegjësive. Pa justifiku, pa arsyetu. Se unë e mendoj të kundërtën. Unë e mendoj se çdo shqiptar, intelektualisht i ngritur, më shumë vlen në vendin e vet sa jashtë. Edhe më shumë e ka borxh, e ka obligim të shërben vendin e vet sa jashtë. Unë e përmenda vetëm si rezultat, çka do të ndodhë. Jo se ai rezultat është i justifikueshëm. Asesi, ai rezultat nuk është i justifikueshëm. Mirëpo ajo ka me ndodhë edhe andaj unë thash përgjegjësinë për këtë e marrin ata që kanë sot pushtetin. Se ti mirë për... Edhe unë si hoxhë, qëndroj në tokat tona, do të gjendja ime do të ekonomike edhe vështirësitë janë shumë më të mëdha. Dhe... Për dallim prej të isha qenë për shembull hoxhë në perëndim. Ah, shumë bukur e the. Mirëpo unë ua kam thonë edhe miqve edhe dashamirëve edhe kolegëve. Një hoxhë shqiptar me gjitha vështirësitë që i ka, më i vlefshëm edhe më i rëndësishëm është në tokat shqiptare se sa në diasporë. Po, në diasporë ka ma lehtë, gjendjen ekonomike do ta ketë më të mirë, punë do të ketë më pak, mirëpo peshën nuk do ta ketë sikurse e ka në vendin e tij. Andaj edhe unë e thërras çdo intelektual që përveç aspektit të ngritjes intelektuale dhe akademike, ai të ngritet edhe moralisht, edhe në aspekt të dinjitetit dhe të duron gjithë vështirësitë e zhvillimit që i ka në vendin e vet për një ardhmëri më të mirë. Se nëse na ikim nga ky vend që jemi pjesa tash e mesme e shoqërisë sonë, as e reja, as ajo plakeja. Nëse na ikim nga kjo shoqëri, do të thotë fatkeqësisht ne e lamë rininë që vjen pas neve pa udhërrëfyes, edhe i mundësojmë shtresave të kaluara, domethënë ata të krijojnë dominancë me gabimet e veta që i kanë. Ne nëse mendojmë se jemi një shtresë e ngritur, e ndërtuar në sistemin postkomunist, dhe jemi domethënë me një frymë revolucionare, pozitive, na duhet ngelemi këtu dhe të bëhemi modelet e brezave që vijnë pas, edhe sakrifica jonë do të shpaguhet pastaj me suksesin e brezave që vijnë pas nesh. Mu më vjen mirë që, që dolëm në këtë pikë dhe ti edhe këtë mesazh dhe ofrove edhe ti modelin tënd individual, sepse kjo është bërë sfidë e gjithë shoqërisë shqiptare. Unë personalisht gjithmonë e shoh me shqetësim edhe e potencoj këtë me aq sa kam hapësirën dhe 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 rolin tim në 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 komunikim që ne jemi një popull konsumator dhe po mbetemi konsumator dhe po shkojmë drejt konsumerizmit pa qenë një popull ndërtues dhe besoj nuk e di nëse mundet ti të më plotësosh ose edhe të më korrigjosh do desha nëse mund ta evidentosh që handikapi më i madh yni përpos gjërave shumë të mira që mund të kemi është pikërisht që ne nuk po bëhemi dot popull ndërtues. Pra, ne shkojmë, ne shkojmë të shfrytëzojmë, të marrim nga të mirat që tjetri i ka krijuar me shumë sakrifica, me shumë durim, sepse po themi, po marrim referencë botën e Perëndimit, ne e dimë që historia e Perëndimit është një histori e sakrificave të jashtëzakonshme për të arritur në këto standarde, nuk është kaq e thjeshtë. Shumë e vërtetë. Po. Ë, është sprovuar me ndryshime sistemesh, me beteja, me luftra, me revolucion. Lufta e botërore do të 70% e Perëndimit e ka ka krijuar sigurisht një mirëqenie dhe ti shkon ta shfrytëzosh atë, shfrytëzosh atë, ta marrësh nga djersa që ai ka krijuar, ta marrësh të gatshëm pa qenë i aftë ta ndërtosh vetë atë. Kjo është një prej defekteve se na si shqiptarë i kemi, mos ta them gjenetikisht, por i kemi në tërësi, se na jemi shumë të aftë të punojmë në mënyrë individuale, depërtojmë thellë, larg, mirëpo në organizimin tonë dhe menaxhimin e resurseve njerëzore nuk jemi edhe aq të suksesshëm. Jo rastësisht edhe kombëtarja shqiptare nuk e ka trajnerin shqiptar. Po, është refleksion i po, po, diçkafit kjo, nuk është rastësisht ajo. Andaj, do të, në politikë, faktikisht, politika fatkeqësisht, gjer më tani nuk na ka ofru një menaxher të mirë të situatave. Po, ma tepër luhet në, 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 në formën e, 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 e klaneve mafioze, ku është i pari i cili dikton, domethënë, pushtetin e tij mbrenda partisë vet, në mënyrë domethënë autoritare, në mënyrë domethënë të mendimit më të saktë dhe më të mirë të dhënë. Edhe kjo është ajo që shumë shqiptarëve u jep ua lehtëson procesin e kalimit nga tokat tona në tokat tjera, sepse atje sistemi është i vendosur, edhe ti vetë do të inkorporohesh në sistem edhe nuk do të kesh shumë angazhim për të organizuar, do thotë, atë strukturë. A, po u ngele këtu, çfarëdo lëmie, qofsh hoxhë, qofsh mjek, qofsh gazetar, ti çdo ku do të futesh, përveç se do të jesh punëtor profesionalist, do të jesh edhe menaxher i asaj pune që e bën ti. Edhe normalisht dy funksione përnjëherë, jo gjithherë, jo çdo shqiptar mund t'i bën me sukses. Edhe andaj ikin. Mirëpo, unë përsëri them Se qëndrimi në vendet tona, durimi i situatave të vështira që jemi, luajtja e roleve të trefishta, të katërfishta ndoshta ndonjëherë në shoqëritë tona, do të jetë shumë e rëndësishme për një ardhmëri më të mirë tonën. Sepse dështimi jonë sot, për shembull, unë e them shpesh herë, lufta që kanë bërë shqiptarët në shekullin 21 kanë qenë lufta të rëndësishme, mirëpo kanë qenë fillimi i ndryshimit. Ata s'e kanë dhënë këtë ndryshimin. Ndryshimin e japin pastaj shtresa intelektuale, elitare. Ata, domethënë që dëshirojnë, punojnë për këtë popull. Jemi na të gjithë ata që mund të kontribuojmë për një ndryshim në të ardhmen sonë. Nëse na sot, do thotë me guxim, me heroizëm, me altruizëm, me fisnikëri, me dinjitet, punojmë që t'ua lehtësojmë brezave që vijnë pas në rrugën, se nuk ka qenë e vështirë, nuk ka qenë e lehtë dhe nuk është e lehtë akoma rruga e çdo intelektualit për të ndryshuar gjendjen në shoqëritë tona. Mirëpo, nëse na kemi durim edhe rezistojmë këto vende tona, edhe presioni indirekt që na bëhet apo direkt për të braktisur këto vende për shku secili në qoshet e dynjas, e për t'ua lënë terrenin e lehtë atyre që sot po momentin e kanë pushtetin këto vende, do të ishte shumë e dëmshme për ardhmërinë e popullit tonë. Sepse desha ndalim edhe pak, janë minutat e fundit për ta evidentuar një fakt. E përmenda që para, është krijuar një elitë kritike, pra ndaj pushtetit, ndaj qeverisë, ndaj pushteteve, sidomos në Shqipëri. Përfaqësuar nga disa emra të caktuar që gjithmonë janë në atë panelet mediatike. Dhe po vëzhgoja një ditë, nga punët e tyre prezantuese janë sepse është bërë në modë sot janë dhe portalet. Pra secili prej tyre ka një portal. Dhe po i vëzhgoja me vëmendësi gjitha portalet që kanë. Me fjalë, me një vështrim shumë me syrin shumë shumë profesional, por dhe etik, nuk mund të gjeje një model, me fjalë, një model profesionist, ë, tek tek produkti i tyre mediatik. Unë mendoj se ky produkt i portalit sot është bërë produkt edhe një fëmijë 17 vjeçar mund ta bën një portal madje edhe të fuqishëm edhe me ndikim. Desha të them që modeli, modeli, po. modeli që ajo për përpos përpos elementit oral, po. pra të verbal, modeli praktik, modeli i prekshëm ishte një model që të linte shumë, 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 shumë për të dëshiruar. Ata deri tani është dashur të bëjnë akademi të mendimit, akademi të gazetarëve, institute të llojllojshme të mendimit të lirë. Ata do të bëjnë institucione që do të edukojnë së paku 10, 20, 50, 100 njerëz. E bëjnë këto dot, e marrin këtë përgjegjësi. Unë nuk kam pa. Unë nuk kam pa asnjë institut ose akademi, domethënë, për prodhim mendimi ose do të thotë gazetarësh privat, domethënë ata njerëz që janë figura kritike nuk e kanë bë një gjë të tillë. Po, është e vërtetë se kanë ato pasojat e veta, kanë harxhimet e veta, domethënë është, mirëpo, këtu del suksesi i jonë. Andaj gjithë na që kemi mendime kritike, mendimet tona duhet t'i shohim me veprime, do thotë me veprime paralele të asaj që e bën pushteti. Që të ofrojmë domethënë alternativë rinisë sonë. Që rinia jonë mos jetë e detyruar detyrimisht t'i nënshtrohet pushtetit për të siguruar kafshatën e gojës, sepse shpesh herë kësi situata sillen të rinjtë tonë. Edhe normalisht duhet edhe justifikuar ndoshta disa, disa herë kur ai ngelet mes urisë edhe një pune mizore, do ta pranon një punë mizore sepse është i uritur. Edhe në kësi situata nëse ne intelektualët kritik nuk japim alternativa, atëherë një pjesë përgjegjësisë ngelet edhe jona. Hoxhë i nderuar të falenderoj, të falenderoj për gjitha këto shtjellime, të shoqëruar sigurisht dhe me me mesazhe mjaft të vyera për masën e për audiencën që na ka ndjekur, sepse vërtet janë gjëra që thuhen rrallë, pikëtakohen në mendimin dhe në kumtimin publik të shqetësimeve tona, por që kanë një vlerë të jashtëzakonshme. Unë ndihem shumë i satisfaksionuar që nga kjo hapësirë e Nektarit dolën mendime kaq të dobishme për mbarëvajtjen e shoqërisë tonë. Faleminderit se edhe juve e themi këtë këtë që e themi nga dashuria që kemi për popullin tonë dhe vendin tonë. Ju faleminderit. Nga dashuria e sinqertë që kemi që ky popull dhe ky vend të jetë gjendje shumë më të mirë sa kjo që jemi sot. Pa asnjë diskutim. Po. Ju faleminderit gjithëve që na keni ndjekur dhe besoj të keni mbetur të kënaqur nga këto minuta me hoxhën e nderuar Bekir Alimi. Bashkë mirë u takofshim.